Талия Кольцова. Что с вами как видишь? Колони Лора Театр. Сюрприз по мота? Мерли ди там кандлела му не комплет. Пършен дейте, мистерен на канале. Тим, уням Ейда, да кьо ест Ерма, ма систер, да кем ми Монан! Хай! Ате? Ме мога фонд, ури кësyem për një video shumë të veçantë, shumë të kërkuar. Blerje e tek, jo Ena! Dhe këtë e blerje që kam bërru dhe këtë e blerje që kam bërë Erme me Monën. Thumbnail time. Kjo është video njëherë e vitit të ri. Gëzuar vitin e ri. Dhe përshëm vit. Me që vendosa që kjo është video e fundit që do të publikojmë, mendova ta bëjmë ekstra, ju thash gocave shko, blini qatë ketë atje, arzoni lekët. Shko blini Joenën. Sepse i salla një vit i ri lekë të reja. Dua t'ju falenderoj njëherë për gjithë supportin, për më tepër tek videot e Joenës. Besoj edhe Erme dhe Mona janë dakord. Na ka pëlqyer shumë të lexojmë komentet tuaja edhe entuziazmin tuaj dhe kërkesat tuaja për një video tjetër. Dhe menduam pse jo, the best way që ta mbyllim 2020-ën është me blerje tek Era. Në fakt gjithë vitin çfarë kemi bërë? Kemi vetëm blerë tek marketi dhe ardhur në shtëpi. Kemë blerë Joenën. Kemë blerë Joenën. Do të thënë gocat kanë blerë Joenën dhe ti pse them gocat? Sepse unë tek vlogu të njëra vlog gjithë që po ta bër. Kova tek Joenën dhe bleva këto gjërat këtu, gjë që nuk janë shumë dhe kam gjetë pa ngrënë, uroj mos kenë skaduar. Njëra teknikisht skadoi dhe hodha. Vërtet? Yes, po pse hodha? Po ta kishim provu. E provova unë. E provova. You're alive. Jo, i hëngra të thita, po kështë s'ka. Ato... e me kutu të kuqe. Oh my god. Ne, për se, nuk e disa, se maj mëse që kam blef. Po i kam hëngra të sajtë. As të... Dhe, me që nuk ishe shumë gjëra, i thash Hermes... Do zdi e me ty më duket. Thash Hermes, po, në që fëse nuk më me vazhdo vinje. I thash Hermes, e Lemonës, që të shkojnë të kjo ena dhe të blenë vetë gjëra. Dhe unë nuk ja kam idem farë se qëfar kanë blerë, veç se po thonë që kanë blerë Joenën. Surprise. Surprise. Kësu që surprise i thalë dhe fatura, po uroj tani që t'jenë me zbritja, po jo? Hajtë ma. Atëhere, shpjegim. Unë nuk pagu i dhëmë. Zakonisht, kur kemi bërë blerë të Joenën, ka që ne i da dhe Mona. Dhe unë nuk është se kam shku shpes të Joenën. Së të malë, se e ka shku Joenën? E tre herë, ma tre herë. Dhe që mundë të Një herë ndo është ta? Njërë me dy? Sot në mona? Kam qënë dhe i herë. Tre herë së unë. Edhe... Fakti që unë isha sire, ja kupto? Ti ishe që? Unë të marë! Dhe unë që të u dhe hiqë. Mona që i thoshte, unë i di vëndet. Do të skojmë aty, aty? Tu është... Tu s'ka ullje. Po, tu s'ka ullje. E, unë të mi shpjeguala të letrat, edhe që ka të shkru më ofertë? Po? Që janë më ofertë. Që janë më ofertë. Ato të verdat? Po, si di. Jo, janë të bardhë. Janë të bardhë me blu. Bardhë me shkërtë. Dojtë të dujtë qëfar kam blirë onë vetëm. Kam që tete. I kam futur në t'kipë në qëtë në s'kë në qënë shumë. Dhe e parë që kam blirë është të kjo... What? Salca. S'na duhet gjë? Wait, chopped tomato? Që ka vetëm me thjesht? Është vetëm chopped tomato, që mirë. Mendoj që... Pa mund të kishe bëha dhe vete, ka shumë. Do me thënë në kam këtu që si e sajtë, po që ka chopped tomato. Që ka polpa chopped tomato, pa më dorë italiano, që e të për qepo. Qep qirë. Të zmetë. Do të nuk është tjesht një sajtë, është domatët të prera. Ti shmerë domatët, që një e futë në shëtë dhe me thëmë. Mi se domatët është bëjmë më shtrejnë. Plus disa konservantë palitë. Për pak thasë s'ka du të 2017. Ua, këtë s'ka du me 31 djetëtor! Ja! Ua, për kur më delë kota përdur më ka? Të darkë në viti 3, një pjatë! Gota, merë një pjatë! I gjimë në lukë! I gjimë në qikë bukë! Të bë brusketa me... Brusketa! Brusketi më rejtë! Wow, perfect! U me ndi që du të hapë në grënë! Brusketi më rejtë! U e më rejtë grënë! Oke, qëse përbërës domatët të grira, koncentrat domatës, shkri... Do vjen buk? Regulator aciditi, acid, citrik. Do më thëmë buk? Me limon. Acid, citrik? Ele krip.
Ua. Kjo mund të përdoret edhe për karkaleca. Ua, ato karkaleca. Ke na të shkruaj. Ato karkaleca si i bëjmë bazë, si i bëjmë për çdo ditë që ndjen. I bëjmë për të ditat në familje. Për çdo fundjavë. Për ato atëherë. Here goes the letra. Jo, ne tregoj pra. Atëherë, kam bler Sirio po sa. Sirio ka bërë 400 lekë. Sa? 400 lekë. Do me thënë 20 lekë. Po mirë, 20 cent, diku te 30 cent. Po pse ti sa më do të thënë? Po kujdes se e bën 1000 lekë. E po, më ka thënë goca që na i thonë euro për ta kuptuar. Okej, 30 cent edhe si bie? Omo. Lezova gjë të zënë. Çka ka bërë? A, po, po. Unë ka pas video për të bërë me Coca-Cola. U që që se përna shpërthej pësaj. Kjo është kola. Kjo është kola originale shqiptare. Ka dele re. Kola si ka? Po mi, se ke panë televizor? A le dove si qa kola është? Gold kola. Po mi cola shqiptare. Po e të cola. Që të cola? Ka arë të mërë. Në vend të këtë që fosit. Ka të që shqiptare së përherë. Në vend të këtë qifozit nuk e mërë qatë të të cone shqiptar. Kjo është në fakt në vend të kujt. Kjo është August Gold të të cone shqiptar. Në vend të këtë qifozit të vezires. Kjo është të hejnë minë botën. Kur s'ka të a që lartë thot open. A që ka turke. Të më duke të se kam dhe pa ofertë. Pa ullja. Hajtë të herë. Sola Gold 250.000 250.000 lek? 250 lek? 250 lek? Jo! E keni Helmi me ofertë? Gjithmonë e kam pyetur veten, kur Helmi s'ka donë për festa, funksionon më mirë? Apo i prish funksionin dhe nuk Helmi? Nuk s'ka donë. Se kisha menduar si... A nuk Helmi nuk s'ka donë? Besoj. Besoj se po, mi se ato... E që mi ke jo... Besoj se po, s'ka doje qa... Të baj ma keq qa... Jo, nuk bëm fejti... Vazina, që dhe në gjithë rrugës? Ma gjithë e gotës kokë... Dhe ti dua, e dua një kokë... Një... E dua një gotë... Të të të... Të dajnë, ja, ja, gosh, gosh, cola. Ja, të parte ne, i me gjitha. Kjo është 2020, if Coca-Cola was a Coca-Cola. 2020 was Coca-Cola. Nuk për dalis. I'm very excited for this. If 2020. Nëse 2020 do t'ishte një Coca-Cola, do t'ishte të të cola. Po jo të të cola të si. Do t'i bërë një super reglam. Gosh, cola. Me ndë që mbulizua mi aftusë. Duhet t'a provoj. Të shë t'i vogë. Ua, po të provoj do t'i. Unë se provoj do të se kam dhëmbët. Mos. Ja, nuk e bëj do të të sakrifit. Do të arruj për një video tjetër. Do sakrifit se nërë. Po, dheri ditë, nësë s'ka do. Usa, ku s'ka do? Provoj tjerë. Ate, kjo s'ka do. Provoj e. E, jo, me linda. Kjo s'ka do një nërë. Me një zutë me lënë. Me një nërë. Du të presim. E presim, dhe ti për një t'lindje. Po, me sa janë? Apo si është janë? Me 9 janë e kam një klienu, me 29 edhe i dhe ditë për një klienu. Shumë, gabim. Produkti tjetër që kam përta blej janë këto. Pas kësien surqin me vete. Jesem sandwich biskuit with Coca-Cola. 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 Marshmallow and coconut. Të të toa. New taste, thot. Që se nuk e dini është... Oh, ma... What? Nuk ka thënë buff, pe kena hangër. Kush i ka hangër? Ode. Ti ke hangër? Shokolat? Shokolat? Ka në qënë kote dëspëruhara. Nuk e besoj gjithë dhe kote dëspëruhara. Në bëllë të bë hangër shokolat? Ska pas nuk i kolla. Ska pas... Ska pas fabri. Ta ska në gjyrë. E ke hangër me të bukes. Pas ska në si një trafë kafe. Jo, me se ska në ska në du. Ja, me ja, se të që ka një ditë në një imune nda e rës ka dhe një që. Shef, nuk janë gjitha këshu, nuk janë gjitha afer. Këto janë 28 korik. Korik 2008. 28 korik 2000. Për kotës, që të prejtë bëjtë në dherë korik në me hanë. Dherë korik dhe rrutëneve se Emilia e ka fiksin. Ka fiksin të mduve. Okej, vazhdojmë se kena shumë kjarëna. Pa, pa, mamë. Dhe kam blerë dhe këto, që e kam privuar vetës, gjithë të ditë, ka një dy aftë më abet.
sepse prisim për orë bukur duke. Ne do të flokët më ato domo. Atëherë e bëmë gjim. Kto s'ka dy me 3 janar 2021. Kemi 3 ditë gota për të ngrënë. Kto janë të thjeshta fare del dorë kështu. Edhe janë këto, në fakt mua versioni këtyre me fruta pyllit për përqenë shumë, të si kam përbuar asë njëherë, janë klasiko për rico di fibre, thonë, kon farita integrale, së një di fare, në duke se 1200, 1500, më të që si kam marrë më ofertë. Po, po më ofertë, 800 lek. Sa? 800. Që që më përfja fërë? 80 lek, do më të. Për 3 ditë, 800 lek? 800 lek. Okay. 800 lek. Ka shumë çfarë ke thënë? The Star of the Show ishte në fund drejtën, la polpa di pomodoro. Po, ishte po. Okej, okay, këtë ishin dëmi, apo ne nuk bëhet dot një video, kupton? Tani çfarë ka bler më në morë? Atëherë. Doni një kështu shokolad? Ja. Çfarë shokolad? Dua buk. Jo, buk. Tash nga gjatë kosmetike do të përzihet gjëra. Kosmetike, keni bler ai zë për mua? Na. Për kanalin tim? Jo. Oh my god, the scrunchie! Qika si kafmi, të dhe nuk është qikaj. Ne, se i zi duket. Oh, asë nice. Këtë të good material, më duk. Velvet? Gjashin. Gjashin? Ta. Gjashin. Të qika se qenë ka i fort. To, të kosmetikës du të me thonë që nuk janë. Kosmetika nuk është asë njerë me zbritë. Nuk fair, ta. Mund të ketë një make-up të një produkt, po që... Të janë gjera... Që ke marrë? Kjeri. A, kjeri. Bo, të gojë me remelin. Remelin? A, pas ka... Ju botën me? Po. Me dëllinë të lehme me? Po. Yay! Ishte prurje e re. Still sensational, very dry. E, ke ledzu pjesën francesë. Po prafix, less sensational mascara, po. Po, full fantasy. Mascara e re e Maybellinës, pak versionin e parë të tim, përse maskarat nga pëlqyer shumë dhe kam dëgjuar shumë fjalë të mira nga të gjithë. Do ta provoj këtë ka bler Mona. Gjë që kemi bler. Këto janë po. Edhe ka gatë ndonjë. Tipi. Me kaç. To be start with food? Yes, ta ti jam me hetë. Asë. Ta bëm këto. Çipsat e vetë. Oh my god. Are this good? Me spesë, sen me këtë qau. Qio, red paprika chips. Supra, me spesë unë i kam qef, e ndoj që do t'i provoj. Gati? Oh, oh, we're happy. Pa tjetër. Em, së vë këshu. Ha, më spesë. Milva? A shumë i pak gjatë një skabinë. A mire, pësë me fejrë. Fejrë. Me frutel. Zgrasatore. Kam covid në duke. E, what? Fakt e rast të ka da që mirë. Më të përgo. Jumi. Ua, ha, po sa kemi e mëna si... Pëse me era i normal chips. Jam i mëna një... Normal, normal janë mirë, po për di kjo. Si karton. Se? E, unë nërko du të se. Si karton me shia. Si ato kartonat që... Për watercolors që shkojnë në gjyra këton. Nëse, e mija. Nuk janë... From 1 to 10... Dysh. Farë, në përrasit me ato pukat. Me ato legendare të lërë milva. Ato këtë e lartë farë. Unë të bësa i kanë zhytë milva. E kanë paketuve. I kanë spërlat, i kanë lënë mu thënë dil. Edhe kanë thënë paketaj. Këma shë ato... Gati. Ato varë se që thënë lartë. E përra, po, po. Ne mu këtë të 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 Qa kena marrë? Oh my god. Ej, po këto nuk kanë asë qmime, do me thënë, jam lekë. Kur i marrë këto, me? Kur i marrë këto? Po me ishë 700 lekë. Nuk po për 70 lekë. Pa ne i marrë. Tu e faturën të jo? Oh, po, po, ta marrë, ta marrë, se janë... I shala t'jnë të mirë, unë pa ta marrë ato me... Marrë me lajësi, me lajësi. Që ishte e mirë, po ato që ishte... Më thënë, s'ka dojnë në djetorë, në djetorë i bleva. U, keni bledhë ju kësha aje të njashme. Mona ka përzjedhur këto, fak shumë të njashme me ato që kësha marun. Në mërin, da shumë e pa të tina dhe masë rranë, ja. Nisa. Mona ka përzjedhur këto, fak të nuk jam shumë fanse, po... Besi se dëna i tregojnë, dhe t'i provojnë dëna i tregojnë. Duken të mira, në fak, duken si ato... Ok, përri që të tërë... Tërë lajnë, që të dështë. Këto? Oh my god! Ha? Këto, të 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 të
thëmë. Ua, sa kohë kisha papa. Të do të hapja tre copë, do të thënë që edhe të të spostohet nofulla nga. Ja kështu? Tamam. Si quhen? Jam kurioz se le ka bëu kjo se po zëvendësh bëni çinë. Ai gjën? Përpara. Me të mua të pa. 10 copë paska? Eu. Ha? Ja. Dhe sot do të të jetë çtu da, nuk e kuptoj çfarë dëmi. Ne marrëm vëmendje. Do të jenë mirë. E, këta e shumë kjo gjota, bravo. Do t'i provojmë në fund. Ashtë të respektojmë i qikë. Bra! Me karota! Ja me karota! Ja multivitamin dhe me ta? Ka në dhe i protokolla? Ka në dhe protokolla, besi se multivitamin... O, kjo sa me kej bërë shumë të në vëndë, treka? Që në dhe këtu bosh? E një fitila? Diku si holloj. You can drink mine too. Do me thënë... Ashtë të hapë njerën të prepara dhe përpronja. Kam marrë nga këto, po dhe provoj tani. Se kam provu në një herë këtë. O me gëtë se kam bleu këto. Përmi gëtë se kam bërë nëmë. Atere, Simona do kësho? Ja. Leta, Sofi, nuk e kam provu asë herë këtë jipi. Shtëtja, shtëtja, holin tokër. E paska. E paska të veqërin. Ka së të mira sa... Ka Duket se s'ka din, qa? Ka fillue, ka fillue me avullue. Nuk e t'na s'pikolle, sa? Aj? Nuk kam dhe një video të t'pikolle, ato se m'sponsorizo. Testimi, testimi i jupi multi kalqë plus vitamin, sepse kemi nevoj të rritëm. E gjemi pas ka ble brokoli. Ba, sepse in my house, we wanna be healthy. Dhe nuk i lejmë për të më ingatu, i lejmë atër. Healthy me këtë gjënë. Po shëpë që i vetën se se kam pa akoma si dukem, s'ka ndalë, oke. Si janë? Si e hollume me uj. Jo si. Mendoj që një kalamaj e rejnë. Unë këtu në mështë. U po s'ka denë ta uj. Kur s'ka denë? Kjo s'ka e kartularë. Me 16 janar. Dhe mi e këte një. Kena marë mirë se këta një janar. E mërë s'ka denë të gjitha, pa mërë farë. Shkoni dhe ju? Unë këto, sour sticks. Oh my god. Të jenë këtë sour me përta? Kemi marrë nga një... Tre shia kemi marrë. Në të të qesja të kjera. Dresja, do në ne do të vdesim nga shësheri. Nga shësheri. Me përbut zita. Gosa, nëse nuk i keni pa. To janë the sour candy joja. Do me thënë, të janë lejmë, besoj. Jo, me më se fut ka. Si këna përbu. Me në ka marrë me gjithë besimin që asë më mirë. Po, me mërë Hapi më njërë? Ja, për hapë të në kolla. Oke, për kolla është prea shumë sour, hapi në një kolla. Kolla nuk është hitë sour. Hapi të në gjyra. A e ka që të në sour? E ka sour pizza ka të. E ka sour? Po, e për më të në gjyra, se këtë në bisejnë më shumë. Unë i kam shumë qefë të sour, të ata ata. Për marë të të kuqë. Let's try të më të provo pa neve. Marë një shqide të zakonishtë të sour, ose edhe marë të kapën. Të. Marë më Më fërë kërë. Hajtë, ma. Në vëllë të sour jë? Mira, po jo sour, se nuk pra... Where's the flavor in this? It's not salivating. It's no saliva. Që ta? Mo? Prajse, prajse! A u marë të vitë! Ate herë, një janë të mirë, po më faktë të dhe kolla. Nuk janë sour. Seri? Që të dini? Pra të që really pëlqenë sour. Paloma, paloma. Atër këto janë në mërë? Bebeto. A, bebeto. 200 lekë së cila. 200 lekë së cila. Mirë të ndo. Mirë. Pas britin? Jo, të zonë e zbritin, po... Jo, me zbritin, me zbritin. Oh my god! Oh my god, this is... Bachi? Pas zbritin. Për kjo i keni blek të? Për vedetimi me personalit trupit tim. Për personalit trupit të në tuj? Unë vdes për bachi, kështu që për të gjitha ta që dojnë bëjt dhurat për vitin e ri, doa kështu bachi, po nga të pakët e mdhaja. Nuk ta. Onja. Unë vdes për bachi... Oh my god! Kemi blerë një tura, këtë janë më të kështifrat si tonë dhe me thani mundëshëm. Ermelinda i morë. Po nuk ka opcion tjetë, nuk e ku pëjtë se. A open it, pas në rrija. Po sepse ka kështu letra. Do vdesësh. A, po e di. Po përmë. Do vdesën nga shëshërë. Ua, ka 3 copë edhe ka bëhë 1500 lek. Qa thumë, 500 lek një?
Luj për ditë lindje. Për vitri prapë. Për raste, për që raste. Kërë kërë do njërë? Pa jam i ti, i me gjithë këtë s'ka ndohën, jam i ti. 9.2021. Qëtator? Pas e për bërë, rruj ato një tjerë. Rruj për martonës. Efekte zanore. Atëhere, nuk e kuptoj pse kanë hequr njerëzit marr vetëm letër, se do ta hanë. Pse kanë hequr tonë të peshkut të tjera që kanë qenë affordable, që kanë qenë më të lira, dhe kanë lënë vetëm këtë që kjo është shumë shumë fuqi, është shumë bar. Dhe ja ushia më pe. Ose rio marti për to. Unë se ka pa. Gash nuk kam më nga jo ushia më ofertë. Do ta, më duket s'keni vlerë si gjë më ofertë. Po me. Jo, ajo të mika. Dhe se që kanë blenë të në ofertë, unë pasë një. Këtë që po dëshmonë një këtë moment, është efekte jo e në? Ha? Emelina ka su kap këtë kap qatë kapës? Bo. Po, pa guqë, Emelina ka qishtë pa eksperiencë, mori edhe këta pa ofertë. Ne që me eksperiencë? Kur s'kanë, ha me Emelina sa të ra? Ti të dhe lezësh në gjermanistë? Po, po. Përgatitu një njerën. Gjyte in den vorten, er ze got, vertrauen. Gjyte Bajt, mora anglisht, kështu u gjemanishtë kja? Po. Denken e se gut, tife. Gjyte bajt, ore... Unë mund më, unë mund më zdi të lezoj, po unë di sa do me thënë. La gentileza dhe le parole, krea fiducia dhe i pensieri, krea profundita, dhe dono... Ma? Dal donare, krea mora... A, si dali se mora vështë. Anglisht, let's try the other language. Ami, do me të rëgutë, di anglisht. The kindness of words creates trust, of thoughts it creates depth, and of giving it creates love. E që dhe me thëmë? Nuk e një. Okej. Shume fail për një mirë ka tjetë. O gosa, më dhe pas ke vetë gjona pas zbritë. Po jove me zbritë, janë për shumë për durë. E, përse që ka dhe spajnishtë, spajnishtë e ka dhe zërë. La ambilidad en las palabras crea conflictos. Palabras. Nuk zdi spajnishtë kjo. Nuk zdi. Crea confianza en el pensamiento, crea profundidad en la bondad de crea... Alketa të e falë këtu me... Po, alketa kështë... Alketa qa? Gjitha... Që të duke të zeqë, me? Që të kam stu... Të le kanë bëhë këto? Chocorice. Që të bëhë në oferit. Po, ishë në oferit. Do vdesim nga sheqiri neve të përgjitha. Nga sheqiri! Po, ne që posi provumë... Sheqiri. Ashtë të fejë video. Uh, nice, okay. Kjo, që nga kërë, mësë që vetë me, te e bleda une. Chocorice. Oh my gosh. Kërë një ka që kërë. Oh my gosh. Kjo s'ka do me 15 janar. E, unë dhe Mona vdesin për shokolata me rice, edhe këtu në Shqipëri nuk ka... Rice puffs. Je. Rice. Red a lot. Si ka, e, chocorice një milek për s'ka bau. Po më fit ka qënë. Po më fit. Ka qënë madhe sa është kjo. Edhe ishte vetëm e fundit, ishte vetëm një. A po shion? Si një jo... Si një jo qëkolatë ngrënëse? Jo, më përqenë. Êshtë... Fakti që s'ka shumë qëkolatë, se ka dhe këtë krispy, e bëdhë shumë nice. Na kalohet? Një fëtë, të bëjnë. Milke nuk dhe provojnë se nobody cares. Edhe nuk ishte më ofertë. Në ka marrë malë i cëjmë dhamë. Kur hape mojë? Kur hape mojë? Ka këtë... Që është që ta? I like it. Që ta dhe të e si sa. Që hape... Si? Që ta. Oh, që ta, po... I like it, do me ta. Like, I'm enjoying it. Po, I'm enjoying it. I like it, po. Kërraqë. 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 Jo, ndu prap një haribë. Kjo është najës të vjena të shyritje në... Ma? Të kizave të lira. Ti si hangri që? Une. Mi që së pëlqenjë. Bateria me. Të marrë? Mu në pëlqenjë? Oke. Më dhe që dëmë përgjude këto, a është e mame kjo të? Mi të po që e së kjo e imja. Pa. Të janë... Në bëstjeme. Për mendimin tem janë better se... Me karamel. Mmm, një në t'i këtira, me përpandës. Të qëmë të kjithë, të shumë të ambël. Okej. Da... Ndaj një...
Çeka nuk duken si peti pie nga. Po pra si peti pie, po me peti pie, peti pie. Peti pie. Okay, da provojm, hajde. Ma? Ta përfundosh. Po he? Yeah, good. Mhm. Si peti pie. Po. Mhm. Peti pie me. Duhet kanë brenda çokoladë, kështu karamel. Po. Mhm. Mhm. Mirë. Ah, vetë çka kanë vërtet mirë. Mhm. Si çka. Ah. E di Monës, më bërë. Mona që i gjolli? Dhe të dishtë me pas e Japan, një nuk të i bërës një herë. Good. Dhe më dhele për? Këto u a rekomandoj. E, një li për të pipa. Pim, pipa kuj! Më që kam kollë, më kështë se këta hapë. E me, dhe ishe këshu prapë qipësa? Qa? Qipësa për? Meri. Qërë grisa? Ha, ta keni marrë tjetër, ma gëgë. A se da shirësi kjo është? Kjo është kjo. You both stuff that you don't expect. Sa ke gjemë? Kam bleks të... Me në tu? Abo të... Qash kjo. Me vërte, sa kushtoni të? 6.000 lekë. Me vërte? Ishin shumë lirë. Unë fakt kërkova të... 6.000 lekë lirë? Pa. Let me explain. Kërkova për gjenë AliExpress edhe shkon të $15 një, sepse kushton të shipping për gjitha. Edhe $15 një, dhëtë të lekë. Nuk do përdojt më shishe me ujë, do më thë? Ja. We upgraded? Ja. Nuk i kam atë për të, kam atë për manë e për babi. Dhe përse, we can buy others, po i bleva se më dhëtë të flore një mu. Ishe shumë tira? Edhe babi për vëtë qafa të shpina, edhe tha që na blej dhe nëj tjetër. Edhe po është një internet, se më nëve se ka këtu, këtë të thashtë të jojë në si gjë. E thasë une. Duket materiale shumë i mirë, po, shumë i trash. Të ishe mendej që do të shërbeje shumë, por më te për unë që mërtif shumë, mendoj për në krevat, ose kur je sa përkarë nga jashtë edhe ke nevoj për të nxetë të shpejt, mendoj me një batanie super, edhe kjo afër gjymtyrëve, për temër të këmbët, dhe shumë shpejt sa po t'jesh afër ngrohtësit ose tek kondicioneri. Këtë e kam kuptuar me shukur dhe me thënë. Oh, peshqir! Me thënë dhejtë në këtë pas kene rëgjur lekët këtë. Peshqir ka ble Mona për... Mona ke rëgjur lekët. Se? Janë të këshin? Që di, mendoj që... 60 lek këshin, po të cilë. Nuk e pas gjithë ta pëshin më të mirë. Që se më bleva këtë, unë pasë e mika i një 500. Sa njëri për s'ke bleja, mo. Janë patë dhejnë. Të bafut. Mermelina, të ble... Gjithmonë pëshirë në e ka blirë mami, o zëtë të bëmë e këshu. Mermelina hargjën lek duke mos ditur se qa pëshirë të blej. Ja fut këtë me... 1500 lek një. Më duke blirë, sa kështë Po që do i këmë leti? O, zët! Të doja unë! Vërtet pas kanë hargjuar lek palidhje. Ti palidhje me gjitha të? Këta kanë ble unë. Edhe Mona ka plejtë. E pse ti s'ke ble më shë buka? Se Mona i pak të apara dhe s'kishtë tjetër. Të very pretty. Se ka ble Mona? Edhe ato. Edhe këto. Unë kam ble këto. Mëna ka ble këto. Këta si po kalamaj, këto janë si po të rritur. Hello, atëherë. Pas mbarimit të bateris edhe një orë më vonë. A jam kamerën? Nuk është nevoja. Mi afsot të mbarim këtë vitë. E fëvusim edhe Melinda lipstick në kamë. Sa bënë? Keni harzu më lek tjera së I need to know? Yes! Yes, thot kjo. Harzimi i majmaz. Harzimi i majmaz! Sa pas i zë fëri? I zë me pusë. Vëtëm një në gjoshët? Isë për mi. Për të. Ma në fëmë duke të rinda ka ble vudë dhe tjetër? Ja. Batanie? Rugit? O, me gëtu me nëma që është batanie. Ke harë zulek me një ble... O, pantalona. Me nëma që është triko. Intuita. Po prit? Intuita zero. Ko. Aaaa, edhe triko. Kini parë gjë e koma. Sali e harë zove. Se është të mame këtë vidë. Që është ka bu 2000 lekër me linda? Apo 2000 lekë kam... You're my very best friend? You're my very best friend? Në fakt që ka shumë... Deva pyjama? Shumë e but. Ishte të temër e but to leave it there. Se dhe më thonë pas të e falë anglisht. Ishte shumë e mirë për të lënë aty. Ishte shumë e mirë për të qënë e vërtet.
këtë tuta dhe më thënë me këtë vetëm të njëra. Edhe me gjep vetëm të njëra. Shumë të zyft, po. Që kanë shumë më bedes. Njënash të buta. A kanë edhe për celularin të mapa jo? Njënash të buta. Për qa? Celularin. Edhe së kjo të regojnë da. Po pra, shumë e bukur. Po, në fakt, edhe qenka e madhe. Edhe materiali shumë mirë. Kanë bëhë të të vetë lek. 1800 lek dhe më thënë. Me ofertë. Reja. Të vjeta. 15 euro, 14. Po, e një. E shumë të bukur, mendoj që më bëjnë dhe mu. Do t'i provoj për review, do me thënë. Për hirë të video. Për hirë të video, do t'i marrë i javë të plot. Yeah, the blood to give the refund review. Wearing the pyjamas every day for 7 days. Yeah, shumë të buta. Po, tas mundej. Oj, na shumë të sponsorizosh. Po. Ama. Dhe nuk e prisë se the chef janë të buta apo një butsi të. By the way, prisë se do të shpjegoj pse te kjo Ena ka edhe rroba. Ah, po. Like, ti Ena ka çdo gjë, vetëm makinë nuk blen dot. Do të thënë se çdo. Ka po lodër. Po lodra. Me ka lodra, ka artikuj shkollor, ka kozmetik, të gjitha brendet si What a Wild, Essence, Catrice, janë gjitha aty. Rroba, veshmbathje. Çfarë nuk ka aty? Do detergjent, ushqime, mish, bulmet, të gjithë gjë është kjo ena. Dhe bravo seriozisht që kanë arritur, nuk e di çfarë kanë bërë. Po, është dukate. Dukate dhe kati parë. Kati poshtë, do nëse shkoni aty është një kat poshtë. Super, super, bravo. This is Na e tregu pak atë letrën tani se le kanë bërë këtë gjë. Prit. U ka edhe një tip ka edhe një surprise for you. Ora tjetër. Po. Surprise for you? Po. Merli ditam kanë blerë lëmun një komplet. Se të ti e një trëndafi. Milk, chocolate, rose. Fix chocolate. Can I get a refund? A mund ta soj te jo era marr me lek. Ne e bëra për ato se ta kena blenet. Ne e kena blenet tu me në nuk për ty. Tu me në për mos. Pra, me chocolate një. Me chocolate, unë e hama chocolate. Me... Po, kjo këtu është të chocolate. Moj, a keni me adhën titër kutë mos t'ja hapë do më thënë. E keni me nuk me mbo mu prank këshu po me vërë... Prank? No, it's for you. Për ty me? Po të t'ja pangushti. Mas? Ja, hapa, hapa, hapa. Hasta la vista. Early present for Shëmbalin. I wanna say goodbye to you. Prap nuk e bëse se kam bretë mund. Hape mirë se kujt. Marim qelsa. E, hape mirë, marim qelsa. Vik. Marim kët. Ape të që jape. Më e keni marë me hëngër vet ju, a se për mën? Jo, më ty me. Po ku hanë qëkëllatën? Se dhe që me të botë? Komplet. Komplet për gjurë. Po pra, ke me vesh. Ti ndër. Po më. E kjo besoj ka bërë strejt, a kjo përdej sa ma keni ble. Është art. Është ari, ti ari. Ti thuj, në dish për nesë se ka ble ma ofer. Dalot në gjithja që është good quality. Ta, ne po shumë e lojë kërëzitesh për vedi. Ti thuj, të këshim blej i kështu të nga fill falcë. Allurua sekret, po pak në kështu të që kisha nga një allurua sekret të kjo ena që ishte video të mija. Nëse dhe mos me hap, me rujtë ashtu. Taman. Jo, jo. Ma në ide. O ma gat një trëndafil për mua. Në që të përqeshëm. Friu era nga përjasta, tundi perdet e më ndafta. Ti e ka mos të të harrova, trëndafilin të dëgova. Versione... Spirit finger. Spirit finger. Komentoni kush i mamë në spirit finger. Kus e ka pash... Kjo është dhe sokolata, të ka to filmat me... Me cheerleaders. Oh, ah, okay. Po, oh my god, spirit finger. Spirit fingers. Kjo është sokolata. Bingo. Nuk po lina e bok. Nuk po të del. Shifrët për kupës e del. Komenti. Non so cosa dire. Sono abbastanza. Sono senza parole questa abbastanza si asceme. Ma non è abbastanza fritta. Si ama sapere. E c'è ben me këto në tani, se në dërri vidja një orë. Me rjerë? Hap? Po hap e me rjerë. Me rjerë që ti provojme se jam sikur të të mbërqerë. Po e në. I know, më dhe ka të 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 të
Apo 200 like këtë vetë. Pringles atë bën lirë në krasi me. Ka kushtu sot, imi e 200 like për tajtë. Ka kushtu. Elit. Shumë zëjme dë. E në 100 like shumë. Elit, soko, elit. Elit, 2500 like! Merë paketoja atë. Ka bajnë të doje. Eshe? Uafto, nuk shkemi më kejo ena pa mu. Tu më parëzu lek me budalise. Më tregoni të vërtetën. Dësit me e probu për vetën tuja për jam. Jo. Në dëni me të blej tas me qeshtë. Me për tas e parto, me sa ishte? Ishte tas e pip me qeshtë dizajni. Tas e pip? Me bunny ears. Ishte e bunny ears në shumë nas. Dëni me të bëj gjepër si s'pëlqeta. Bingo! Ajo ishte 6600 lek, s'kishtë të rizim. E pra, sa thas në bunny ears, thas vëtë... Ta është tua, që për që e nejda tjetër? Që për latë e lurat? Për të rënda fërë. 2500 lek. Ta kështë... S'kishtë nga ato se kanë qenë dikur me aron? Po, me... Në mofëme. Emocionia dhe memoria. U aktivizua. Ato... E kemi para sytë besaj, për vitin e... Për shtetës mars. I kështu të unë. Të e lajtë gjamës. I vite e lajtë gjamës. E të zëllosin e kumotin. Se ishte i lajtë gjamës. Jo një të e si. Kumotin pasaj dhe kërëtaj. E dhe kërëja qësën suset si o qifta. Që s'ke si lekta. Me këtaj të brejtë. Ku e zarfë. Jo, bëm qaka, bëm qaka. Pa ato kanë qënë... Jo, bëm qaka, bëm qaka. Kama si? Po, ke relate komo. Gjithsesi e ka përdorur atë ilaç për shi xhamat. Po, të do ta ruaj për të, mua nuk e hap dot, ndjek 2500 lek pakën ti angjeti në kujt tjetër për dorat. Un tham me balsamos. Ëh. Jemi në nxjerrim kështu në anë. Nan kan. Un nuk më përzesi fare. Ju falendit. Na bëj çifri. Për çe? E bëm giveaway. Po, giveaway. Një lule e marrë me erë, asë i do tjetër më shumë. Kur s'ka do njërë? Prej, okej. Okay. Ka ishë më ofertë. Për të marrë pjesë në giveaway në kësaj roses. Bëni follow një që pasis. Bëni follow ishë si faseve që ndjekur. Bëni tak 10 miq. Edhe këto 10 miq du t'i kënë follow këto një që pasis. Të kënë follow më edhe faqet që on ndjek. Të lojës tim është për blyë. Të zgjidhin këtë ekuacionin që nuk e ka. Zgjidhin këtë ekuacionin e specisë dritës e ja bëhet me më të katron. Po. Apo nuk është e më specisë dritës, atë energjisë. Gjithë se si, unë e kam pësu me mentor. Gjithashtu duhet të apostoni dhe në storë. Postoni dhe në storë, jo, gjithashtu. Po postu të storë, qofë për personi. Giveaway më baroj mas 20 ditës. Postin në storë për shdo të ditës. 3 mujë, ma. Ha? I 10 ditë, po. 3 mujë me giveaway. 3 mujë, po. Për shdo ditë storë. Edhe sa ditë kanë betë. Edhe 24 orë se e kërë. Ku se poston për ditë në storë, oferta, kini këtë. Është e fillume kështu se është e personalizume. Këto, e këta fillume. Do ja urujm. Dhe edhe këto. Atë e linga këto, se nuk ishte dhe është mirë. Kjo është e prahapme. Ne të tjetëm në? Në një gjatë hapme. Ua, edhe kjo, jo e marrurë. Jo, të e marrurë. Dhe ka në shumë ble. Të minqen apo dhe hapme? Jo, mund t'i jetë një kjo. Jo, se ishte pa oferë kjo. Në një me oferë. Të timen e kam le pion. Do tjetë edhe kjo kjo giveaway. Kësute, këto janë zita për... Që që mësaroni në zitoni, posti dhe postojë të janë zita. Kosh ju i... Të janë zita për atë që postojë në story. Kosh i me të rina vek. Këm u gëzuo. Dhe bëjë më shumë posta si të produkte. Oke, oke, e lam. Tono Lollusi, përsëndet një tono Lollusi. E orë me të bonë. Pak bonë, pa? No? Dhe ne kemi një qojmë sindroma të në Lollusit, kur ka lë shumë ko, bonë. Nuk e di pse i për shpiku, se nuk e kupton Kush? Jo, në fakt, kur e the të në Lolli, se mendova se është i gjë që di gjithë të mishë akshëm. Shpesojmë që tjetë të pa... Jo, e në shpik never me lidhë. Shpesojmë që nga vitet e shkollës, që mas jo kalon të ora 2 në atë, që ishin të shkollë duke të bo prejtë në tyra. Dhe që nërisht të frunzume nga një nga shokët. Nga shokëria do të një shokët. Shpesojmë që të pa këtë vitë. I don't it. Edhe aty e fillon të merr të Pringleset edhe e bën të... Sa një ty po vlo? Unë jam një Pringles. E po më si gjithëm të një? Efektet e ingjinerit! E baskeruam! Ten efektet e ingjinerit! Po, nërqimit, specifikisht. Me mondën e kalu e quajtëm këtë sindrom të delirimit mas orës 2 e pastaj, po, të në lollës. 2 natës e natës e natës e natës.
Okej. Faleminderit që na ndoqët. Kërkim se sa kanë. Hajde të mos e shih person. Mendoj kjo është suma më e madhe që kena bërë herë tjetër. Suma. E le. Sheshëri. Kjo është suma që kemi lënë te Johana. Kena sumen, kena lajnë. Ne, e si të qeshtë ani për do qash. E, njerës bëm një gati së të hikë të rrëmi. E, parë zë vërë. E, me së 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 në e shu, që su? Paloma, kaloma kërë të shumë. Paloma kërë të shumë. Qa më të paloma kërë të shumë? Në së është të përgatit, të i marë në rrëmë. Pia mare, hazelnut 500 lek, tukaj më bërë 500 lek. Ta mëndje, që kena ble? 200 cent pak. Janë 500 lekër, ma. Fungjerit 800 lekër, ma. Kam dhe 500 lekër viva, ma. Në futën. 900 lekër të papritën? Kush papritën? Përëzisht, asë i këmë përëzisht. Të ishë në qëmtuar, ake zëmë. E ishë në ferd. Jo mëse një hangë. Në ferd, ma të ishë në ferd në futën. Një hangë. Një hangë. Një hangë. Sour Six ka 200 lekë, Bebeto 200 lekë, Lupo imi lekë. Lupo, kush është Lupo? Lupo, Lupo të me karamel, të po janë le, janë blenë. Po janë blenë, janë tira. Kamë? Kostumim 18.000 lekë, në ofertë të ofertë, 520.000 lekë, DUMA! 50.000 lekë? Suma ju e bëm 50.000 lekë suma! Kush kështë 50.000 lekë me vete herë? Bëse ishë të ndjerë këshu sindarka me sindarka të të basi? Apo ka një kartë të tjera bërë vup? Jo, i kishim cash. I kishit cash? Kush mërë me vete 50.000 lekë e jo e? E, kjo është fatura vetëm e ushqimeve. Upo. Kemi faturën veç të kosmetikës. 20.000 lekë. Do da shkuj titulli lam sumën të. Ditët të ofertave mbaru. Ditët të ofertave ditët tonë. Nuk pas kanë qënë, do me thanë. Skem, a Joena është një skem. Jo, jo, se përna del, Joena we love you. Jo, që Joena we love you, mësë lavë. Avokatët e Joena sa dy. E, po këshu sa stërbitër, se fajnë e ka Ermelinda që... Kur ta kontaktoj për mbarimi, si jeni kemi një seancë të hapur nga Joena për prishe i mashe, a Joena we love you. Ne të ufut, atë si e ka Ermelinda andë. O, zot. O zot, na falni për këtë 3 orë video. Falendej shumë që na ndoqët. Ju urojmë vërtet gëzuar festa, domethënë bashkë me Joenën. Bashkë me Joenën, shkrim dini aty nëse doni në një gjë kështu për qerasi ose për të gjithmonë e tamam ta rregullojmë. Avokat për rregullimin e sikë muhabetin. Shkrim dini aty domethënë kur doni për të harxuar lek pa. Mos na pandisni ju lut. Mos dishni shembullin çka kena bler neve domethënë, po zgjidhni vet. Edhe çka kemi shumë të çumur, ne nuk e sesë çikolla. Për në herën tjetë, apëm më sëmë shokolla. E për më të bërë një lësun. Qeka vetëm ka poshtë një. Po. E për dhe fërë për e koqë. Mos herëni të bërë një like. E lësun. Në like, subscribe dhe get notification dhe mëni follow mu Instagram. E lë mun Instagram, muna nuk ka Instagram. Kështu se bëni follow neve edhe do shihemi bashkë. Mëni follow në men. Ditin tjetër. Ju po thim fart. Gati më ne. Ciao. Zot lam nam na fajnë një dhe orë video. Shpëse të kejtë pëllqyra. Je, si feni vitin tjetër. Si feni. Vitin tjetër. Sa. Përshëtoj të kuptohet. Kemi dhe 5, 3, 2, 1, maroj film.